One Life, pra një jetë, për ata që nuk dinë anglisht, është projekti ytë më i ri, një program, një cikël programi që lidhen me njerëzit e thjeshtë dhe me një përpjekje tënde, një përsjatje për të ndryshuar atyre jetën nëpërmjet një ëndrrit vjetër, një dëshire të kahershme apo të pamundur, apo jo? E përkufizove mirë, por besoj se ka prap shtuar kësaj që the, sepse nuk është thjesht një ëndër apo një dëshirë apo kjo nuk është se po luaj atë rolin e babagjyshit në çdo ditë të vitit, as pak jo. Të them të drejtën, kam preferuar të ulem me njerëzit dhe së pari të dëgjoj. Është shumë e çuditshme se si fokusi i të gjithëve ne nganjëherë pa dashur mbështetet apo pozicionohet tek ata që pa dashur shkëlqimi i ekranit mund t'ju ketë dhënë një lavdi qoftë edhe të pamerituar. Me sa duket mes nesh dhe nuk po them diçka të re, ka njerëz të jashtëzakonshëm të cilët mund të flasin për një audiencë të gjerë dhe mund të na japin disa leksione shumë të vlefshme. Edhe këtu nuk e kam fjalën për të folur për leksione moraliste, se nuk qëndroj te ky status si person, nuk është se si vlerësoj, por nuk është se qëndroj aty. Më pëlqen ta jetoj jetën dhe kështu preferoj dhe ta servir gjithçka që bëj. Flas në aspektin nëse një personazh është rrëfyer dhe ka treguar dhe ka ndarë diçka që ka kapërcyer përmes kësaj historie. Them të drejtën, një ndër hashtagje që unë po përdor në programin tim është mental health awareness, pra një farë, le të themi, thirrje për shëndetin mendor, sepse në këtë vend ne jetojmë në një shoqëri, pa dashur ta gjykoj se unë e dua Shqipërinë, kam zgjedhur të jetoj në këtë vend dhe e them prej vërtetë këtë gjë. Jetojmë një shoqëri pak të frustruar në këtë aspekt dhe këtë e kam lexuar në tre historitë e para se cili prej tyre ka kapërcyer përmes fjalëve të tipit unë kalova në anoreksi dhe më gjykuan, menduan se isha për të shtruar në spitalin e të të shmëndërve. Apo zonja e historisë së dytë, rastis që dashuria mes çiftit mbaron dhe pse kishte dy fëmijë dhe kjo në dilemat a është apo s'është vërtet fakti që ai po preferon diku tjetër në vend të saj, arriti deri në ato pika në jetën e vet sa donte të jetë fund jetës dhe të gjithë po e gjykonin që pse duhet të vuash ti një dashuri të humbur deri në këtë pikë, ti si e mirë nga mend e kokës. Edhe djali në historinë e tretë, dhe pse jetonte në darzesë të Fierit, në një fshat ku mundësitë për zhvilluar jetën janë shumë të limituara, ai erdhi në një pikë që gjithë po e gjykonin prej faktit që ti je një djalë 24 vjeç, çfarë bën, pse nuk ndërton jetën, domethënë deri në ato pika sa ai tha unë nuk e di në çka kuptimi kishte më jeta ime, ndërsa zgjohesha dhe ngrysesha po njësoj. Pra, çfarë unë po shikoj në këto tre historitë e para dhe kam qindra imele në të vërtetë që më kanë ardhur nga shqiptarë, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga përtej kufinjve, ku duan të jenë pjesë e programit dhe të shfaqin një lloj protagonisti kësaj radhe krejtësisht njerëzor për të folur qindra mira të tjerëve dhe për të përcjellë një mesazh, hey, një sekond. Të kalosh përmes anoreksisë, do të thotë që është një problem base momental nëse ti e lufton në formën e duhur, me ilaçet e duhura, me njerëzit e duhur pranë. Me këshillimin e duhur. Kuptosh që kjo është po, pikërisht. Dhe historia e dytë po i referohen prapë për dhënë ndoshta të njëjtin mesazh që hey, dashuria mbaron, do i vuash, do e tresësh deri në fund. Kush është ai që zvuajti nga dashuria e fundja? Dhe nuk je i çmendur. Se po qan ditën dhe natën, do ta nxjerrësh deri në fund atë lotin e kristalt. Do të vazhdosh brap jetën. Apo në qoftë se jeta dhe fati të çojnë në një fshat të humbur Shqipërisë, po ja që djali realisht fliste dy gjuhë huaja dhe i kishte mësuar vetë, dhe dëshira e tij për të shkuar në shkollë ishte jashtëzakonshme. Dhe këtu dua të falenderoj duke përfituar dhe publikisht përmes ekranit tuaj Universitetin Evropian Tiranës që i dha një bursë 3 vjeçare djalit dhe e di çfarë Flavio, të tilla ngjarje kur ndodhin në ekrane që janë ndoshta në doza dhe më të ulta, pompohen në një formë të jashtëzakonshme sikur çfarë ka ndodhur, sikur i dhan jetë të dytë. Gjë që ka ndodhur në fakt dhe një farë mënyre jetë të dytë u japin mundësi dhe shanse të dyta. Por shoh që kam bërë dhe dje një reagim në profilet e mia. Çuditërisht tabloidet janë pushtuar nga lajme që se di. Ha, mos e edito përgjigje ndërkohë. Jo, nuk po e zgjas. Kjo quhet autocensur. Jo, nëse e di që jeni në pozicion të vështirë, e kuptova
Jo, farë, në asnjë pozicion, nuk jam nga ato që e vras mendin se çfarë po mendojnë të tjerët nga mbrapa. Thjesht nuk e zgjata sepse do të ishte krejtësisht e tepër, se të gjithë besoj se janë koshient që ato lajme që ne bëjmë scroll gjithë ditën 80% e tyre janë thjesht për arsye marketingu dhe biznesi nga ana e portaleve.